Në hyrje të kësaj dite thash që shohim politikanë që po bëhen gazetarë dhe gazetarët po e shijojnë gjithnjë më shumë të qenit ose shkrimin, të shkruajnë, të bëhen shkrimtarë. Formalizove këtë duke qenë se ti e paske pasur në mënyrë të vazhdueshme. Unë kam pas këtë, por kjo të kalosh nga gazetaria në shkrimtari është një gjë e lehtë, do të thënë. Gabriel Garcia Marquez ka qenë i gazetari i Kronikës Zez dhe një nga librat e vet më të mirë e ka marrë si shkas të një kronike që shkruante dikur në gazetë. Sepse shkrimtaria dhe gazetaria janë shumë të lidhura bashkë, nuk është se mund të shkëputen. Domethënë sidomos kur i përket shtypi shkruar, dhe unë jam gazetar i shtypi shkruar. Por për sa i përket pastaj të tjerëve që bëjnë gazetari, joshja është shumë e madhe, kontakti me publikun është zakonisht i madh. Njerëzit duan dalin në televizor, në të gjitha llojet e pozicione, duan dalin në radio e kështu. Por gazetaria është profesion. Gazetaria nuk është një zeje që mund ta bëj kushdo. Sepse ka ligjësitë e veta, ka mënyrat se si duhet përshtatesh, si duhet flasësh etj etj. Megjithatë gazetaria për fat keq, sidomos tani që janë hap të rrjetet sociale, ka një fjalë Umberto Eco që thoshte dikur në për kafene kemi pas budallajin e lagjes që kishte mendime për gjithçka. Ndryshimi i vetëm është tani që budallaj i lagjes ja thot mendimet të gjithëve. Edhe puna e gazetarisë është shumë, tani është bërë shumë e lehtë, domethënë gjithse kush që ka një mundësi për të shprehur në një rrjet social, ka një blog, mendon që është gazetar. Prandaj nuk kemi pse të çuditemi që ka politikanë që bëjnë gazetarin, nuk kemi pse të xhelozohemi, duhet lëmë ti të bëjnë, sepse njeriu duhet të mësojë për me gabimet e veta. Prandaj edhe ata politikanë që bëjnë gazetarin në këtë rast do t'i shohim se si do të shkojnë.